Nën presidenti Joe Biden përballet me antarin e Kongresit Paul Ryan, kandidati republikan për nën president, në debatin e tyre të vetëm televiziv që zhvillohet sonte në shtetin e Kentuckyt. Sipas njoftimeve më të fundit, tregu I vendeve të punës po përmirësohet, deficiti tregtar po përkeqësohet dhe ardhmja e sektorit të prodhimit duket e zymt për muajt e ardhshëm. Rusia thot se nuk do të rinë në shkruaj një marrëveshje 20 vjeçare me Shtetet e Bashkuara për sigurimin e armëve bërthamore dhe kimike në Ish-Bashkimin Sovjetik. Një zëdhënës I Shtëpisë së Bardhë tha se presidenti Obama beson se programi është ende I vlefshëm, megjithëse ka vend për përmirësime të tij. Agjencia Amerikane e Antidopingut të tha se ekipi I ciklizmit I udhëhequr nga fitusi për 7 herë I turit të Francës, Lance Armstrong, ishte përfshirë në një program dopingut përgatitur me kujdes.